Ati kishë shërdash që tjetë në përputhje me Shëbat dhe alet të tonë për ndimë. As televizje nuk është dashtë botë në për ndimë dhe në veri, pa konsultimet ta, sepse veriu dhe ju Serbia fitu një dimension të rritë vëmendjes faktorit ndërkombëtar. Në nuk duhet me harru se... Joshet largë Rusisë. Nuk duhet me harru se Serbia prej krizis lindore, edhe luftën e parë botënore, aja ka kriju, Serbia ka kriju. Edhe të parën dhe dytën. Tri perandërijë në rëzhu me atë luftë, perandërija Austro-Hungarisë, Osmane, po edhe Gjermania faktikisht u shkatru Rajhu Gjerman. Edhe gjithmonë ka dalë fituse në këto, se gjithmonë ka lujtë me kartën përëndim lindje, edhe kriza e agresionin në Ukrajinë, Serbisë automatikisht ja ngriti një valencë në relacionet rajonale. U bë e rëndësishme. U bë, përshkak se unë mendoj se politika Kosovës nuk u sodh në përputhje me një përgjësi që kishën raportet. Çka është dashur të bëj Kosovë? Unë mendoj dashur aty automatikisht të koordinohet me SBA-n dhe aletet perëndimor, dy tre pika neurologjike që kanë qenë, që kanë përcjell, do të thonë asociacioni pronat e deçanit, edhe probleme tjera që kanë të bojnë me këtë problematikë. Po. Dhe në këto nuk ram provim, thoni? Kurno? Ram në provim në këto? Ka ram në provim, unë mëndoj, sepse është dashtë qeveria Kurti, e kom thonë, të po thamë prapë, e ka pas një pjatë, dy të rëqashti që ka mund të gjithë shumë letë, pa një thirë rëkom, i urnëni 15 që është ratifiku letë në kushtetusja, ka thonë lërësimin e vetë, po letë botë një kësi status në përputhje me këte. Edhe të gjithë e rej problem. Sot e kësaj dite, pra mbra, me kishim bisedën e presidentit Francës Macron me kryeministrin ton Kurti, me kërkesën e njëjtë, që të respektohet marveshja Bruxellit dhe Orit dhe të formohet asociacioni, pra të ketë hapa drejt asociacioni dhe para se t'hynim studio para disa orësh, edhe Jim O'Brien sërish në një biset sërish me kryeministrin Kurti për të njëjtën temë. Po, edhe Shëbat ka kërku, shikar, nëse Shëbat të tërherë intervenojnë, thonë se kjo është interesi jonë, e na absolutisht nuk mund të shkojmë jashtë aksaj, sepse me njëherë i kryojnë probleme vetit. Dhe këtu është ajo që është bjen një përgjësi shumë e madhe politike të udhëheqja tanishme, e cila nuk i ka koordinu veprimit. Në që se vazhdon, ky që ju po e quani mos koordinim, a do të ketë pasoja që mund t'jen edhe afat gjate për Kosovë? Unë mendoj se pasojat vetëm janë. Kemi pasoja. Unë mendoj sepse faktikisht në raport me Serbinë, Serbia ka rritë më nda këtyne 2-3 vjetë prej një hipotekës që ka pas genocidit e të fajsis spaku, tash ajo të kaloj në një farë mënyrët të shpallat gati dhe shijet edhe si viktim. Ka shumë shtypin ndërkombëtar Serbia që shijet si viktim për shkak të edhe gabimeve tona. Gabimeve tona, a dirë pse? Se një pjesë e deputetve Gjermanë kom pa disa opinionës që ka nënë kove dëvonit. Ata kanë arë 3, para 25 vjetë, ata kanë qenë adërsh, alëshenta, po si. Disa pëjtëni nuk e din, bile, si pse dhe ka ndodhë ndërhyrja në Kosovë. Ka një 2-3 pëjtëni këtë një të gjelëve dhe kanë pytë, pëse është bombardu Serbia? Pëse është bombardu Serbia? Shikoni, sepse nuk është i obligum kërkush ta ketë në kujdesari të vetën në Kosovën dhe të menoj se Kosovë është qendra botës. Janë probleme tjera që kanë me bullek sot veshma si këto që i ka shkaktu Rusia. Dhe këtu, të të thëtë, është dashtë këj diskurs në ndryshohet. është dashtë, po them, të zbatohet me njerë asociacioni. Burë shtetasit e rëndësishëm, në këthesa të rëndësishëm e nuk maten me poteza si për ja bërë në qefin elektoratit, por me ata që jënë të rana, me zidhje të rana. Edhe në këtë drejtim, të të thëtë, është dashtë Kurti dy gjanët i bëjë. Asociacionin për ata këthej, si mas pas meqës, që të mos bëhet motim ndërkomtare, dhe po ashtu... Pashoj gjukat kushtetuese, që të mos jetë
temet diskutimit, a është i dëmshëm, a s'është i dëmshëm, ta e verdiktin gjykata kushtetuese e Kosovës. Gjykata kushtetuese, dhe nuk kemë shka diskutojmë, se problemet është të gjykata, dhe të thomë njësa gjana, pëse në nuk kemi shtetë juridikë dhe po degradojmë këtë drejtim. Pra ne këtu është dashtë dhe gjitha obligimet ndërkombëtare të Kosovës kështu të shtrohen, të kryen obligimet dhe por këtu është problemi i kësaj qeverisje dhe i politikës sonë, e cila ka përbëtu shumë, është ardhë pushtet me gjithfar formulash dhe tjera që janë edhe iluzorët, paralizushme, jo bashkimi kombëtarë, jo tjera, ato binë, ndërkohë vjen situatë kur duesh të japësh përgjigje çështjeve fundamentale. Edhe tani, këtu është ajo që po them, se ne vina kthen te ajo që po thomi viti mbrapsht dhe shekulli mbrapsht. Na pra kemi një shpërputhje gjeopolitike, gjeostrategjike me aleatet tonë. Kjo është çoja më e rëndë dhe më e frikshme që mund të mendohemi sot. Sepse